Autori i dyshuar i vrasjes së 36 vjeçarit në Vlorë është marrë në pyetje për më shumë se një orë nga hetuesit. Gjatë dëshmisë së tij, Bertil Alliaj ka deklaruar se krimin e ka kryer për një arsye të fortë, të cilën ka refuzuar ta bëjë publike të paktën në këtë fazë. E vrava për një arsye të fortë që s'mund ta them, pasi i kisha thënë disa herë që duhet të reagonte, ka thënë ai përpara oficerëve të policisë. Sipas burimeve, autori ka shtuar se ndoshta në një moment tjetër do të jetë gati të tregojë arsyeën e vërtetë të vrasjes së kushëririt të tij Dalan Alliaj. Bertil Alliaj, 32 vjeç, u kapi në zonën malore të Gjormit në orët e para të mëngjesit të sotëm, pasi vrau djalin e xhaxhait të tij, 36 vjeçarin Dalan Alliaj. I fundit kishte shkuar për vizitë në shtëpinë e xhaxhait të tij në Gjorm, ndërsa ende nuk dihet motivi i krimit të rënd. Bertil Alliaj është kapur pas 5 orë kërkimesh, ndërsa vendodhja e tij është zbuluar përmes dronëve, i konsideruar si një person me rrezikshmëri të lartë, teksa ishte i dënuar me 35 vite burg në mungesë për atë që njihet si masakra e Çoles, ku në 2015 mbetën të vrarë 3 persona në një kazino. Në operacionin për kapjen e 32 vjeçarit u angazhuan forca të shumta policie, përfshirë edhe ato speciale të drejtorisë vendore të Vlorës. Policia publikoi edhe videon nga momentet e arrestimit, ku Bertil Alliaj u gjet edhe një armë zjarri tip pistolet që dyshohet se e përdori për të vrarë djalin e xhaxhait të tij. Nga pamjet e publikuara në momentin e arrestimit, Bertil Alliaj shfaqet pa pranga në duar, i rrethuar nga forca të shumta policie, teksa e mbajnë nga krahët 2 efektiv.